Autori i sulmit ndaj Donald Trump nuk ishte objektiv fillestar kandidatin për president të Republikanëve, por ishte i fiksuar për të kryer një krim të bujshëm. Në këtë përfundim ka dalë hetimi i Buros Federale të hetimit për autorin Thomas Matthew Crooks. FBI prezantoi gjetjen e hetimit disa javë vonë, ku tha se kishte marrë mbi 1000 dëshmi, analiza dhe ka sekuestruar historikun e kërkimeve të autorit në internet. 20 vjeçari thot FBI para se të vendoste të sulmonte Donald Trump, ka kërkuar në internet aktivitete me grumbullim masiv njerëzish dhe objektiva të mundshëm për të sulmuar. Kur stafi fushatës së Donald Trump njoftoi tubimin më 13 korrik në Butler të Pensilvanisë, Crooks sipas FBI-s u përqendrua tek ky aktivitet. Për momentin FBI nuk ka identifikuar ndonjë motiv, tha Robert Wells, ndihmës drejtori ekzekutiv i Degës së Sigurisë Kombëtare të FBI-s. FBI nuk ka zbuluar asnjë provë të besueshme që të lërë të kuptohet se autori ka rrëfyer më herët për planin e sulmit ndaj Trump. Hetuesit hodhën poshtë pretendimet për një autor të dytë dhe thanë se janë ende duke hetuar motivet.